Zoti Arvizu, përshëndetje. Ju falenderojm shumë për këtë intervistë, është një kënaqësi t'ju kemi sërish në Euronews Albania, si një mik i vjetër i shqiptarëve dhe për të folur për një çështje të një interesi dhe shqetësimi mbar global, prandaj ne çmojmë shumë opinionin tuaj. Faleminderit për ftesën, kënaqësia ime. Ajo që bota i friksohej ndodhi. Rusia ka sulmuar Ukrainën, një luftë që deri tani ka shkaktuar me qindra viktima. Shtetet e Bashkuara të Amerikës e paralajmëruan disa herë se Rusia do të sulmonte. Çfarë mund të bëhej për ta parandaluar luftën? Well, sadly, you're correct in that not just the United States, but many Për fat të keq keni të drejtë. Jo vetëm Shtetet e Bashkuara, por edhe shumë analistë dhe vëzhgues parashikuan se Rusia do të ndërmerrte një lloj operacioni. Ata e quajnë operacion ushtarak special, por ky është qartazi një pushtim. Mendoj se gjëja më e frikshme është se kjo situatë mund të përkeqësohet edhe më tepër nga sa mendohet për popullin në Ukrainas, por edhe për ushtrinë ruse, e cila, si kundër informoi vetë Kremlini, ka humbur rreth 500 trupa. Janë shumë më tepër, ju garantoj se janë shumë më tepër nga sa kishte planifikuar Moska, dhe nga e gjitha kjo, po shohim qindra mijëra refugjat dhe shumë civil të vrarë. Situata është katastrofike. A shihni këtë si një dështim të diplomacisë europiane? Pra a dështoi diplomacia europiane në shmangjen e luftës? I really would not blame European diplomacy or the Western camp, the United States, NATO. Unë nuk do të fajsoja diplomacinë evropiane apo tërë kampin perëndimor ku bëjmë pjesë edhe Shtetet e Bashkuara dhe NATO. Sigurisht që njerëzit mund të thonë gjëra të ndryshme, por duke qenë se ne kuptojmë diçka më shumë nga ajo që po ndodh, mund të them se është shumë i qartë se kjo është diçka që Vladimir Putin kishte ndërmend të bënte që kur Rusia pushtoi Krimen dhe mori nën kontroll rajonin e Donbasit në 2014. The Donbas area of Ukraine in 2014, that was just the beginning. Ky është vetëm fillimi. Shumë njerëz aso kohë paralajmëruan për rrezikun, por ishte në natyrën e njeriu të mendonte se gjërat do të mbaronin me kaq. Por jo, ky ishte vetëm fillimi. Ndaj mendoj se përgjigjja për pyetjen tuaj është se nuk kishte shumë se çfarë mund të bëhej. Putin ishte i vendosur për ta bërë këtë. Ishte një ide e vjetër e tij dhe tani po shohim pasojat tragjike të saj. Po, por lufta ka nisur. Si mund të ndalohet tani Vladimir Putin? Sanksionet në blok duket se nuk po e ndalin atë, pavarësisht faktit se ato do të vështirësojnë ekonominë ruse. Right. Well, that's the huge question that's on the minds of policymakers and people. Kjo është pyetja madhore që po bëjnë politikbërësit dhe njerëzit që u intereson kjo situatë. I would say this, that clearly this Unë do të thosha se qartazi, kjo katastrofë është një katastrofë për dy palë, së pari për ukrainasit dhe së dyti për Putin. But also for Putin. You know, this has not gone the way that Putin designed. Gjërat nuk shkuan sipas planeve të tij. Ai mendonte se do të ishte një sulm i shkurtër dhe se ukrainasit nuk do të luftonin. Ndaj kjo është një katastrofë për të. Sa i takon sanksioneve, ato do të kenë një impakt deri diku të menjëhershëm, por fatkeqësisht, për shkak të gjendjes mendore të Putin, ato do të shtyjnë atë të përgjigjet edhe më fort, dhe ne po e shohim këtë. Po shohim sulme me artilleri dhe me raketa ndaj objektivave civil, prandaj situata do të bëhet më keq. Ky është problemi i madh, por lajmi i mirë, nëse do ta quajmë kështu, është se koalicioni anti-Putin është shumë më i fortë, NATO është më e bashkuar se kurrë. Look at the United Nations vote yesterday.
Shihni edhe votën e djeshme në OKB, 141 pro, 35 abstenime dhe vetëm 5 vende kundër, mes të cilave Eritrea, Siria dhe Korea e Veriut. Kjo është tragjike për Rusinë. Rusia, të mos bëj gabime, është shumë e izoluar. Mendoj se javën e ardhshme do të shohim më shumë vuajtje në radhët e popullit Ukrainas, por nuk mund të lejojmë që kjo të ndodhë dhe të gjithë jemi të bashkuar në këtë ide. Putin pranon negociatat, por nga ana tjetër ai kërcënon me armë bërthamore. Sa rrezikon Europa dhe mbar bota? Most people, I think, would say that the possibility of Shumë njerëz do të thoshin se mundësia e përdorimit të raketave taktike bërthamore është i vështirë të imagjinohet, por kush e kishte parashikuar që në 2022-shin do të kishte një luftë të nisur nga Rusia në Evropën lindore. No one could have foreseen this. I don't think. So we have to take any threat seriously. Askush nuk mund ta kishte parashikuar. Ndaj, duhet të marrim çdo kërcënim seriozisht, dhe kjo është arsyeja pse kjo është një çështje delikate për NATO-n, BE-n, SHBA-n dhe pjesën tjetër të botës. Sepse kur shohim filmimet dhe fotot e vuajtjeve në Ukrainë, është normale që njerëzit të thonë se NATO duhet të krijojë një zonë ndalim fluturimi. Por kjo do të çonte në një përplasje direkte mes forcave amerikane, atyre të NATO-s dhe ushtrisë ruse. And the Russian military. And that could lead to and that almost is guaranteed. Dhe nga kjo do të arrihej në një përshkallëzim të krizës në aspektin ushtarak, gjë që nuk i shërben interesave të askujt. So it's going to be a very difficult several weeks. Për këtë arsye do të jenë javë dhe muaj të vështirë, por është me rëndësi që komuniteti ndërkombëtar të tregohet i fortë duke bërë gjithçka që të lehtësojë dhimbjen për qytetarët Ukrainas, që pjesa tjetër e botës të presë refugjatët dhe që natyrisht të vazhdohet presioni mbi Putin. And I know there's some thinking, some hope that there will be pressure from within. E di që disa njerëz shpresojnë se do të ketë presion edhe nga brenda Rusisë për ta detyruar atë që të tërheqë ushtrinë ose të tërhiqet plotësisht. Gjithçka është në tryezë në këtë pikë. A mendoni se do të gjendet një marrëveshje që do të jap fund luftës së shpejti? That's hard to say because right now Vështirë të thuhet sepse në këto momente ushtria ruse duket e përgatitur për të ndërmarrë një sulm në shkallë madhore. Mendoj se ata kanë disa probleme me karburantin dhe logjistikën, por kanë edhe kapacitetet për të sulmuar qytetet ukrainase dhe popullsinë. Ukrainasit do të luftojnë, e pam qartë aftësinë e tyre për të luftuar, por problemi është se sa do të mund të mbajnë dhe sa dhimbje bota dhe trupat ukrainase do t'i shkaktojnë Rusisë. Sepse Rusia është ajo që duhet ta ndjejë dhimbjen, po e ndjen tani, por duhet më shumë. Duhet të vuaj, të kuptoj se nuk mund të lëviz përpara dhe kjo do ta detyrojë të ulet në negociata dhe prej andej mund të shkohet në një status quo, sepse Rusia duhet të tërhiqet te kufijtë më parshëm. Nuk mund t'i lejohet të pushtoj Ukrainën ose që ta mbajë nën kontroll territorin që po fiton gjatë këtij konflikti. Sa do ta ndryshojë rendin botror kjo luftë? Mund të bëni një parashikim mbi këtë? I think it changes a lot. This is really big. In my adult life. Mendoj se do të ndryshojë shumë. Kjo është diçka e madhe. Në kokën time, kur ra muri i Berlinit dhe kur regjimi komunist ra në shumë vende të botës, përfshirë Shqipërinë, që është shembulli më i mirë, kjo u pasi një moment monumental në periudhën e pas luftës së dytë botërore. In the post World War II period. I think this is right up there. This kind of
Mendoj se kjo situatë është aty për t'i dhënë fund ëndrrës së Evropës për paqe dhe për shpresat fillestare të saj për një Rusi më demokratike. Diplomatët në shumë vende duhet të përpiqen të shohin gotën gjysmë plot, të shohin se aleancat perëndimore, madje jo vetëm ato perëndimore, por e gjithë bota, me përjashtim të pak vendeve rebele është e bashkuar. Kina, si dikush që e ka ndjekur Azinë në karrierën e tij, kërkon vëmendje. Ndoshta nuk kemi kohë t'i hyjmë kësaj teme, por kinezët janë shumë të interesuar për këtë dhe ata duhet të gjejnë një mënyrë për të menaxhuar marrëdhëniet me Kinën. Kinezët janë kundër kësaj. Ata nuk duan që ky destabilitet të vazhdojë, ndaj shpresojmë që të gjithë aktorët të punojnë së bashku, SBA, NATO, ku bën pjesë edhe Shqipëria, Kina, Turqia, të gjithë lojtarët të mëdhenj të vegjël duhet të bashkohen për të detyruar Rusinë të japë fund kësaj katastrofe. A na presin ditë më të vështira? E kam fjalën ekonomikisht. Padyshim që do të ketë disa vështirësi, do të shohim rritje të çmimeve në Evropë, SBA, Amerikën Latine dhe Azi, kryesisht për karburantet si naftën dhe benzinën. Për fat të mirë, po dalim nga stina e dimrit dhe ngrohja do të jetë më pak problematike në muajt që do të vinë. Por po, do të ketë pak dhimbje. Megjithatë, nisur nga fakti që të gjithë janë të bashkuar, të gjitha vendet në botë po ndërmarrin hapat e duhur për të adresuar përbërësit e ndryshëm ekonomik, këto vështirësi ekonomike. Nuk do të jetë lehtë, por jam i bindur nga ajo që kam parë, nga ajo që kam lexuar dhe mesazhet që kam marrë nga njerëzit, se qeveritë do të bashkohen duke bashkëpunuar me FMN-n, Bankën Botërore dhe organizatat e OKB-s në përpjekje për të lehtësuar vështirësitë ekonomike. Sepse në fund, Rusia nuk mund të fitojë, nuk do të fitojë, nuk mund ta lejojmë një gjë të tillë të ndodhë, por për këtë duhet të jemi të gjithë të vendosur, të fortë dhe të bashkuar. Zoti Arvizu, ju falenderojmë shumë për këtë intervistë. Ishte një kënaqësi t'ju dëgjonim sërish. Ditë mbar. Mirupafshim. Faleminderit. Ishte kënaqësi edhe për mua.